curbe reactive. Băi, în pofetire, o bană miecăr. Mi-e pres pe ascol. Tirană. Și tot de oai, să-l ta și tară, să te tac tu în ier, tot vine tirană. Bă, să duă n-ai până ta nu vei, cați, nu. Dhe nuk ja odhi dot. Doktori kishe futur prap në salë të operimit për erë të dit. Tani, është neglijgjens, doktori është kjo, dhe mund të ndodhë kjo që të dikshu. Dhe neve nga ka lajmruar në orën 4 e gjithëm, do me thënë, në asa në shtërënd, ndërsa ajo kishe mbaruar punë më shpet kishe. Tani, kjo është, infermierët nuk ma një qëndrim, njëri thot ka pat hemoragji, tjetëri thot nuk ka, nuk e di si na ikut, pacientja se ishte në regull, tani janë tre infermierë me tre ashtu të ndryshme. Qarë këti? Unë e kam nusën e vllajit. Është kulmi se nuk ka një infermier që të marrë të thotë përgjegjësi se është një neglijencë se pa parë mjekve nuk e di, duan se çfarë duan të mbulojnë, ata e din. Munges mjekimesh, kanë haruar të bëjnë një gjilpër që duhet pas operimit, nuk... Po, është pu faji është i mjekve. Unë jam vjerë i të ndjerës. Vajza ka qenë 7 zanë, kam qena 9 muaj. Po. Kemi jemi lidhë me doktor Dashi, që në fillim dhe deri në momente që i ka operuar. Po. Na. Nuk e tja, edhe nga ka thënë, në bërëm që kam ardhë këtu, më ka thënë që duhet të bëhet operim. I thash, dakor të bëne, e bëj. Doli për një orë, më thotë, çdo gjë mirë, bebi është mirë, është dje 500, vajza është mirë. Është futur gruaja, brëna, sa do në narkoze, si për i foli. Ma foli, nusja, o ma janë ja. Mirë, i tashu të keke mami nesër, ose i mami me djalë në duar, i tashu edhe bebi ne kemi mirë, i tashu. Në bajti dhe djali, kunati vajzë djali, e pa dhe a i kledionën, e pa, i tha, o kleja që bën, i tha mirë, i tha. Në orën në tre më thonë që është përkejsua, në orën tre. Dhe në orën 4 gjysëm marrën telefon. Shkoj më njate bebi, ki ke bebi vogë, se u e pash bebi në 2 kile gjysëm. Më tha mua alo, tha plasë me materniteti, po, i tha shu. Më tha që u përkejsua nuk si asë, si koni, i tha shu. Erdhëm këtu me bra, pu futa brëna, se gjeta duer të hapët, nuk pjeta më. Vajta atje nuk më lëni të futesh. A doli doktori, ato i fermere, më tharë mua që na i ku në përduar. Si i ku në përduar, i thashu, kur vajza ke miri, i thashu. Gratë e tjera që kanë qënë për lindje, thonë që nusja ka patur dhimbje dhe nuk ka patur njeri në gna infermieret në kra. Ka patur bërtiste dhe nuk... Kemi aparatura, marazi, me fjallë në goj, i lagin buzën. Tuaj që thamë, më fonë... Më fonë pasaj, jo në atoshin kishte muragji, jo... Infermieret mase ka zënë gjumi, mase kanë qënë në Facebook për në një qaktim. U vajzaj, më dolli me në operimi dhe u vajta e pash me sy të misi, ka musit me kikëshu. Vajza jote? Êshtë nusja ime. A, nusja ime. Shmosh kishtë? 19 vjeqe, në mars më mushe 20 vjeqe. E kishte lindjen e parë, ta i... Po. Bilën dhe dherën nuk të lënë njeri të ishtani se kanë frikë. Nuk vej drejtësia në futë, më gjënjet e ndrejta, se kesha mirë.